Çfarë ekzaminimesh kryejmë ne që të kuptojmë çfarë po ndodh? Do të thon, un kam lezionin. Edhe okay. E mora vesh kam kondilomën gjenitale. Tani un duhet të bëj ekzaminime të mëtejshme e para për të specifikuar cili virus mund të jetë, cili virus po. Dhe e dyta, përveç se në ndarjes apo tipizimit, të virusit. Un duhet të bëj ekzaminime edhe për sëmundje të tjera seksualisht të transmetueshme? Po, është shumë e vërtet. Atëre, ti marim pak me radhë. Në momentin që pacientja vin me shfaqje të këtyre kondilomave, praktikisht diagnoza është e vendosur që në atë moment. Pra është diagnozë klinike, kur është prezent lezioni. Në të cilën lezioni është i dukshëm shumë rrallë në ato momente kur ne mund kemi këto dyshimet, këtu përdorim këto solucionet, dhe në momentin e këtyre uthullave të holluara, ne i themi acidi acetik 5%, në momentin që lyhet lezioni dhe brënda pak sekondave, ajo merë një zbardhje shumë të dukshme, qoftë me sy të lirë, qoftë me mikroskop, diagnoza tashmë, është e vendosur. E vendosur dhe pashmangshme. Nuk i kemi shumë frikë lezionet e jashtme, sepse praktikisht mund të flasë edhe paka shumë se çfarë qëndrimi mbajmë karshi tyre. Ne problemi më të madh kur vihemi përpara një paciente e cila është e diagnostikuar me prezencën e APV-s, kemi problemi më të madh të vëmë fokusin tek qafa e mitrës. Ky është organi i cili pëson ndryshimet, lezionet, alterimet më të mëdhaja, të cilat në kushte të ndryshme hormonale, në mbivendosje të infeksioneve të tjera seksualisht të transmetueshme, këtu synojmë si e si mos të bëjmë të HPV, të japim territor të favorshëm që të përshfaq arsenalin e vet. Edukimi vazhdueshëm fillon me pap testin. Do më thënë, ne kur bëjmë pap testin, e bëjmë pap testin praktikisht, neve kemi bërë në pjesën mbi 90% të rasteve, kemi kuptuar nëse këto që liza janë infektuar. Anatomopatologët na japin informacionin e duhur nëse ky virus në brëndësi të tyre që lizave, në pjesën e jashtme dhe të brëndshme të kanalit të qafës së mitrës, ka rritur që të japë ndryshime që lizore të tila që mund të degeneroj nesër pas nesër në lezione më serioze. Pap testi për këtë arsye është protokolluar dhe të vendoset të bëhet çdo vit për një paciente. Ka apo nuk ka shenja? Pap testi ka qenë dhe është arma më e fuqishme për ta kapur shumë më përpara në kohë dhe për t'i vendosur pikat mbi i. Jo më kur pacientja vjen me këto lezione që të parën gjë që do bëhet është pastrimi i qafës së mitrës dhe përgatitja që të bëhet një pap test në mënyrën më të mirë të mundshme për të marrë informacionin dhe panoramën më të mirë të mundshme edhe për anatomopatologut, sepse materiali merret nga ne ginekologët me anë të pap testit i cili për informacion të pacienteve nuk është e dhimbshme, krijon pak diskomfort, nuk është ajo që në stigmën e disa personave thuhet hiqet ndonjë cop apo merret ndonjë material, pra është vetëm një fshirje e lehtë. Ndërkohë, pas marrjes së informacionit dhe rezultatit të pap testit, këtu ne në marrim qëndrim. Nëse pacientja do mbahet në observim, pra me një follow-up të vazhdueshëm, apo do kalojmë te kolposkopia, pra përveç atyre solucioneve që ne përmendëm, ne synojmë që qafën e mitrës ta shohim në mikroskop me lente të zmadhuara dhe të kuptojmë thellësinë e këtyre lezioneve dhe çfarë qëndrimi mund të mbajmë jo vetëm për diagnostikimin, por edhe për terapinë e mundshme të pacientes. Dhe nuk do lëmë pa anashkaluar edhe ekzaminimin më specifik që është tipizimi i HPV-s. Po gjatë vizitës, meret materiali, paka shumë është si i tamponëve të veshit, po. Ose i tamponëve të fytit, pra kjo është akoma më e padhimshme. Edhe kjo, ka disa kite në cila mund t'i merë edhe vetë pacientja, por kjo humbet shumë në gamën e gjërë të viruseve, apo të materialit ku mund t'jeti inokuluar më shumë virusi. Kështu që mira është të bëhet në pozicionin ginekologjik, me vizualizimin basi hapen me spekulumin, dhe ne i marim në ato zonat ku, le të themi, sekrecionet me HPV janë në maksimumin e sasisë të tyre. Futet në kitin e posaçëm, ndërsa këtë ekzaminim nuk e bëjnë anatomopatologët, por dërgohet në laboratore specifike gjenomike, sepse do bëhet sekuencimi i kësaj. Kërkon një çik elaborim më të sofistikuar. Pra, është më e thellë puna. Për çfarë e bëjmë ne këtë?
kur kemi historik familiar për kancera të qafës së mitrës, të vezoreve, të gjirit, apo të endometrit, sigurisht ne në këto paciente, do të regojmë një qik më shumë vigilant. Dhe në momentin kur na vini rezultat, kur pacientja është prekur nga HPV-ja që ka potencial shumë të lartë të onkogjen, pra një risk shumë të lartë për të avancuar drejt kancerit, këtu pa tjetër që neve i bëjmë skip disa etapave të follow-upit dhe të regojmë pak më agresiv në terapi.